kur dashuria dhe suksesi bëhen bashk. Atëherë gjithçka është më e lehtë. Madje më e lehtë është kur dy partner ndajnë të njëjtin profesion e sukses. E tillë është edhe historia e Milotit dhe Fitores, një çift i dashuruar, prindër të dy fëmijëve të mrekullueshëm dhe të suksesshëm në profesionet e tyre. Fitoria është e para grua që radhitet në Kosovë si doktorantja vetë me geodezis dhe geoinformacioneve në Kosovë. E pa ashtu edhe Miloti doktoruar në këtë fush, është pjesë e sektorit privat në komunën e Ferizajt, ku ushtron profesionin e geodetit të licensuar. Të dy të arrinë në jetë dhe profesion të përbashkët, se cili në vendet e merituara. Tashmë ata na treguan pak nga jeta e tyre, edhe karriera. Normalisht është një sukses i madh, i arritur në fushën e geodezisë, pasi unë së bashku me Fitur, përgatitur bashkëshortën time, kemi arritur të përfundojmë studimet e doktoraturës në geodezi, në Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit në Tiranë. Kjo ka ndodhë realisht fol punës, insistimit që kemi bërë bashk, dhe natyrisht na është përblyme në fund ku morën titlin doktor në fushën e gjeodezisë. Edhe pse në Kosovë është një numër jashtëzakonisht i vogël i këtij profesioni me këtë shkollë të arsimit, por ja që fol punës, angazhimit, sinqeritetit, arritëm të ku jemi. Por sa ka qenë lehtë personalisht për Milotin që të ketë pranë një bashkëshorte si Fitoria, e të qenurit bashkë me të njëjtin profesion. Fitoria fatmirësisht është gjodetja e parë femër me doktoraturën në Kosovë. Unë jam në Ferizaj pare, por në Kosovë ka shumë pak. Jemi një numër jashtëzakonisht i vogël, mëse më pak se 10 që kem doktoraturën në lëndin e gjodezisë. Normalisht nuk ka qenë lehtë fare, pasi gjodezia është një fushë e gjerë, do në angazhim, do në punë, do në llogaritje. Por ne, në bashkëpunim me Fiturën, fol punës, angazhimit, jemi të ku jemi, kemi mbrojtur së bashku, bile Fitoria një muaj para me e ka mbrojtur doktoraturën. Nga ana tjetër, Fitoria një profesoreshe dashur, një grua e suksesshme, një nën dhe bashkëshorte përkushtuar. Tregon sakrificën e saj e vështirësit për të arrirë deri këtu ku është sot. Kjo ka arë si rezultat i punës, dhe angazhimit matë të cilën e kemi pasër, të vazhdueshëm, duke ndjekur hapat edhe nuk kemi pasën pauza gjatë përfundimit të studimeve të bachelorit, pastaj atyre të masterit për më vazhdu në studimet e matë larta të doktoratës. Sfidat kanë qenë, ka pasër sfida, përshkak se kemi qenë duke punuar në Prishtinë në Agjencinë Katastrale të Kosovës, si institucioni më i lartë për gjeodezi, në pozitat udhëhecëse. Edhe pse ishim tri natë mosh, u detyruam për shkak të shkollimit të ndërprerni studimet me të vetmen arsye që të jemi me shkollim në deri në fazat e fundit, ato finale që e kemi synuar që shkemi fitu me studime. Natyrisht, prezenca ime në fakultet, shpërndarja e dijes time deri tek studentat është privilegj, përveç që është privilegj, është edhe knaci në vetvete, por don edhe shumë angazhim të vazhdueshëm për shkak se teknologjia ecë me hapa shumë të shpejt, nuk është që e kem su diçka edhe ajo vazhdon të jetë permanente. Në vazhdimësi ti duhet të punosh, duhet të kualifikosh për më lashtë mënyrë që t'i japësh dije edhe t'i japësh hapa dikujt, pastaj varet krejt prej synimeve të studentave se sa janë ambicet e tyre në mënyrë që ata të arrin aty ku ata synojnë. Miloti tregoi se si ka qenë prania e Fitores në jetën dhe karrierën e tij. Por a ka qenë e njëjta ndjesi edhe për Fitoren ndaj Milotit? Le ta kuptojmë tani. Ndivis ka qenë zakonisht e madhe, përveç synimeve të cilat i kom pas, natyrisht që ka qenë edhe shtyta e Milotit, shtysja e tina që të vazhdoj të eci për para, për shkak se me një stad kishin kriju edhe familje, i kemi dy fëmijë, ka qenë e vështirë për mua si femër që tiri arri ato pikësynimet e mija, por që mendimin e tina dhe të familjarve
e kemi arritur së bashku. Nuk është ky sukses të cilin ne gëzoj vet, është sukses familjar të cilin i gëzojmë të gjithë. E mesazhi më i mirë që Miloti dha krejt në fund është që të rinë të ndjekin ëndrat e tyre, të studiojnë në këtë profesion për një të ardhme të ndritur. Tash në kohën e fundit shohim që nuk ka fort interes të madh për studion në Leminë e Gjetezis. Unë i bëj thirrje gjithë rinis që të vazhdojnë studimet për gjeodezi. Normalisht, për futur në gjeodezi, s'pa e duhet të njohin matematike. Qofse nuk e njohin matematike, fare mos hinë kësaj rrugë. Unë i bëj apel të rive që sa ma shumë të studion në ingjineri, së është më rëndësi në gjeodezi, në drëntari, hidrotehnike, elektro, kjo është profesioni së ardhës. Por me pas një jetë dënjiteshme më të mirë në të ardhmen, studion në ingjineri që edhe punë të gjimni edhe më mirë, edhe kushte më të mira për të pasur një jetë sa më të dinjitetshme. Ata me punë për kushtim të lartë arritën të bëjnë krenar jo vetëm familjen, por edhe më gjerë. Me sukseset e tyre që tashmë janë pjesë e revistave shkencore, vendore e ndërkombëtare në fushën e gjeodezisë dhe të gjeoinformacioneve. Avancimi profesional dhe shkencor në nivelin më të lartë akademik është ajo e cila kategorizon dhe përshkruan më së miri këtë çift të suksesshëm. E madje dhe shumë të lezetshëm.